Hoteli i dytë i cili u hap në Pogradec për ardhjën dhe izolimin e emigrantëve vazhdon të mirëpresta emigrantë, por gjithnjë me shpenzimet të tyre personale. Vetëm ditën e djeshme kanë bërritur 11 shtetas, kryesisht nga Maqedonia e Veriut, ku janë skeduar dhe termometruar nga njësia vendore kujdesit shëndetësor në Pogradec dhe janë izoluar për 14 ditë në këtë hotel. Ajo që vlen të theksohet se prej 3 ditësh në këtë shtet nuk është marrë asnjë tampon, pasi asnjëri prej tyre nuk ka shfaqur simptoma të ngjashme me ato të COVID-19. Këtë të njëjtën është bërë me dije se kanë bërritur edhe 4 shtetas të tjerë, të cilët janë akomoduar pranë këtij hoteli, 3 prej cilëve kanë hyrë nëpërmjet pikës së kalimit kufitar të Qafthanës dhe një shtetas nëpërmjet pikës kufitare të Kapshticës. Këta shtetas janë mbërritur nga stafi i Instituti Vendor të Kujdesit Shëndetësor, ku edhe kanë kryer të gjitha procedurat për t'i dërguar më pas drejt hotelit, ku do të shndrojnë të izoluar për 14 ditë. Ndërsa hoteli i parë vjen të jetë me 64 shtetas, ende për disa prej tyre nuk ka përfunduar ditët e izolimit për të rikthyer në ambientin e tyre familjar.